Ti vete se un jam mes çunave dhe nuk do çojm tani të puthe, kupton se jam mes çunave. Nuk thash nuk çojm edhe. Po çan këto puthje prit tani do të dalim do të ke kafenera që vin kafenera. Jo, përshëndetje Arjan, përshëndetje franceze, po nuk janë puthje franceze Arjan. Miqësor. Martirizuam Kristianin dhe Aristelën për një takime, takime. Jo, jo, nuk janë puthje, kështu po do të kemi diskutime. Kur jeni në prezencë të gjithë autorjat, po do të quan sa. Po do të mos të dalim të bëj diskutime, të paktën për atë që po thoshte Aloko. Mura. Po Mura. Gjithë këto diferencat që po bën Loko mes teje dhe Lokos, ai thotë që unë jam përkushtuar ndoshta më shumë Sindit. Pse ti mendon që e paske ti më shumë qef Sindin? Po sepse unë ashtu ndjej brenda tim, që kam pëlqim Sindi, vetëm nuk e tregoj vetë më mirë. Po pse nuk e tregon veten pra? Çfarë të pendon që nuk e tregon veten? Për shembull, ndoshta kur afrohemi kosta, ban dhe rregullat e asaj. Ja kurat, do jemi në emision, këtu as në kafe, asnjë. Ti thua që e pëlqen Sindi, do e kishe kurajon të jepje një puthje të lehtë Sindit këtu në studio para telekamera, në qoftë se ti si do të jesh, si jeni këtu. Ai, prandaj. Ja, ti je sama, po ti je faqe. Kështu pa. Edhe një në pusë letë, se e ka bërë me Fationi dhe ati të emisioni tjede. Jo, jo, mos të të po, baby kiss, po baby kiss ati ka mërën të arjan, se kërkova një sot që në gjesas. Po një njëri baby kiss. Të ofrojmë unë vullnetar, po është me shumë. Shiko, të marim një putje të aman nga Sindi, do jetë një moment këtu kulminant i emisionit, nëse do e marim atë putje këtu në program. Një putje të vërtet në bus. Mirë, dhe ka ishte një arritje madhe. Edhe ka, pa tjetë.